Përshëndetje të dashur fëmijë. Jemi përsëri në lëndën e matematikës. Do të vazhdojmë me klasifikimin e objekteve. Klasifikimin e objekteve sipas një cilësie të përbashkët dhe klasifikimin e objekteve sipas dy cilësive të përbashkëta. Fjalët që do të na shoqërojnë sot janë klasifikoj, objekte dhe cilësi. Herën e kaluar folëm për cilësitë, formë, madhësi dhe ngjyrë dhe personazhet tan, leprushin, elefantin dhe preshkën. Lepurushi do të klasifikoj objektet si pas një cilësie të përbashkët. Kemi disa objekte, se cilit për tyre i kemi vendosur një shkronjë për t'i daluar më leht. Silo lapsin A, lapsin B, kompastin C, fizore D, librin E, topin F, çantën e shkollës G, raportorin I, telefonin J, këpucët H, kufjet me shkronjën K, komën L dhe makinën llogaritëse me M. Duam t'i klasifikojmë në mjete shkollore, veshje dhe të tjera. Shohim me kujdes. Cila prej tyre hyn tek mjetet shkollore? Po tek veshjet? Atëherë, stilo lapsin A do t'a vendosim në mjete shkollore. Lapsin B, përsëri kemi mjet shkollor. Kompastin C e kemi tek mjetet shkollore. Fizoren D, mjet shkollor. Librin e kemi përsëri mjet shkollor. Po topin është mjet shkollor, është veshje apo sa fusim në klasën të tjera? Do ta kalojmë tek të tjera. Çanta jonë e shkollës është mjet shkollor. Këpucët, ku hyn këpucët fëmijë? Hyn tek veshjet. Raportori, vizorja, ku hyn? Është përsëri mjet shkollor. Po telefoni? Telefoni nuk është as mjet shkollor dhe as veshje. Atëherë do ta vendosim te klasa të tjera. Kufjet janë mjete shkollore, veshje apo të tjera? Janë të tjera. Gomën, ku do ta vendosim? E kemi mjet shkollor. Makinën llogaritëse, e kemi përsëri një mjet shkollor. Pra pasi ti kemi parë me kujdes të gjitha sendet dhe klasat në të cilat ne do t'i vendosim, mjete shkollore, veshje dhe të tjera, tabela do t'ishte e plotësuar në këtë lloj forme. Pra objektet A, B, C, D, E, G, I, L dhe M do të hynin të gjitha në klasën e mjeteve shkollore. Veshjet kemi H, ishin vetëm këpucët, të tjera J, K dhe F. Tek të tjera ne vendosëm J, K dhe F. Topi, telefoni dhe kufjet tona. Pra ne klasifikuam objektet në mjete shkollore, veshje dhe të tjera. Dhe lepurushi ynë i arriti qëllimi ta bëj këtë. Kemi disa veshje. Elefanti kërkon t'i klasifikoj këto veshje si pas stinëve. Atëherë si do t'i ndajmë veshje si pas stinëve fëmi? Do t'i ndajmë në roba vere dhe roba dimri. Për ta pasur më të thjeshtë dhe në plotësimin e tabelës, kemi vendosur për se cilën për tyre nga një numër. Atëherë shikojmë me kujdes. Veshja me numërin 1, në cilën për klasave do t'hy? Do t'hy në klasën e parë të robave të verës. Veshja me numrin 2, ku do të hy? Do të hy tek robat e dimrit. Veshja me numrin 3, përsëri tek robat e dimrit. Veshja me numrin 4, do të hy tek robat e verës. Veshja me numrin 5, janë kapelët, janë aksesorët që ne përdorim gjatë verës dhe ju i keni shumë qef. Atëherë të dyja do të vendosen tek roba vere. Veshja me numrin 6, ku do të hy ajo? Do të hy tek robat e dimrit. Veshja me numrin 7, përsëri është një veshje dimërore. Veshja me numrin 8, do të hy tek robat e verës. Veshja me numrin 9, do të hy tek robat e dimrit. Numri 10, 11, 12, 13, janë të gjitha funde. Atëherë vajzat i kanë shumë qef, këto i pëlqejnë shumë, por në cilën stin? I pëlqejnë në stinën e verës. Dhe veshja e fundit me numrin 14 do të hyjë përsëri në robat e verës. Dhe pasi të kemi bërë këtë
selektim të numrave, do të plotësojmë tabelën. Rroba vere janë veshjet me numrin 1, 4, 5, 8, 10 dhe 11, 12, 13, 14. Tek rrobat e dimrit janë veshjet me numrin 2, 3, 6, 7 dhe 9. Këtu në krahun kam shkruar 9 dhe 5. Gjithsej në rroba vere kemi 9 veshje. Tek rrobat e dimrit kemi 5 veshje. Sa veshje janë gjithsej? 9 plus 5 bëjnë 14. Atëre etiketa me numrin më të madh cila është? 14. Pra gjithsej pas kemi 14 veshje. 9 tek rrobat e verës dhe 5 tek rrobat e dimrit. Pra elefanti i arriti, i adoli të klasifikoj veshjet si pas stinëve. Pra ka gjetur një cilësi atë të stinëve. Breshka, kemi përsëri disa veshje, por ajo kërkon të bëj këtë klasifikim si pas gjinive. Atëherë si do t'i ndaj ajo? Ajo do t'i ndaj në rroba vajzash, rroba djemsh dhe të tjera. Shohim me kujdes. Veshja me numrin A. E kemi vendosur tek rrobat e djemve. Veshja me numrin B. Është vendosur tek rrobat e vajzave. Veshja me numrin F. Është vendosur tek rrobat e djemve. Veshja me numrin G. Kemi një kapelë. Është një aksesor të cilin e përdorin shumë vajzat. Atëherë e kemi vendosur tek rrobat e vajzave. Vazhdojmë me I. Kemi një fund. Është rroba vajzash, rroba djemsh apo të tjera. Do ta vendosim në klasën e rrobave të vajzave. Veshja me shkronjën J e kemi vendosur tek rrobat e djemve. Veshjen me shkronjën H e kemi vendosur tek rrobat e djemve. Veshjen me shkronjën E, si mendoni? Veshja me shkronjën E, cilës gjini do t'i përkasi? Pra kemi rroba djemsh përsëri. Kemi dhe disa veshje të tjera, C dhe D, të cilat i përdorin dhe vajzat dhe djemt. Pra ndaj kemi shënuar klasën e tret të tjera. Pra, dorezat dhe çorapet mund i përdorin të dyja gjinit. Dhe ne në klasifikimin ton kemi vendosur rroba vajzash, rroba djemsh dhe të tjera. Pra te klasat të tjera kemi vendosur ato veshje të cilat i përkasin të dyja gjinive. Rroba vajzash, B, G dhe I. Kishim qesej 3. Rroba djemsh kemi A, F, J, H, K dhe E. Gjesej janë 6. Të tjerat janë C-ja dhe D-ja dhe ishin 2. Në rase do t'i mbledhim këto, fëmi, 3 plus 6 plus 2. Sa do të bëjnë? Filojmë 3 plus 6 bëjnë 9 plus 2 bëjnë 11. Pra gjithsej, ne pas kemi 11 veshje. Edhe breshka i adoli të klasifikoj këto veshje si pas gjinive. Klasifikojmë së bashku si pas dy cilësive tani. Shikojmë e kujdes këtu. Kemi forma natyrore dhe forma gjeometrike. Cilat janë format gjeometrike? Është katrori, figura e katrorit, është trekëndori dhe rrethori. Po tjetër, lulja, zogu, lulja, reja, ku futen ato? Ato futen në format natyrore. Këtë e keni bërë në lëndën e artit pamor. Keni mësuar format gjeometrike dhe ato natyrore, dhe së bashku me format gjeometrike dhe natyrore, ju krijoni peizazhe shumë të bukura. Por ne sot me to do të bëjmë një klasifikim. Si do t'i klasifikojmë? Atëherë, forma gjeometrike, por i dua dhe të kuqe. Forma natyrore, të kuqe. Dhe forma jo të kuqe. Atëherë, shikojmë me kujdes klasën e parë. Forma gjeometrike, të kuqe. Cilat prej tyre janë forma gjeometrike të kuqe? Hafëmi, si thoni. Kam trekëndorin, kam dhe rrethorin. Të dy janë forma gjeometrike dhe janë të kuqe. Atëherë do t'i vendos në klasën e formave gjeometrike të kuqe, D dhe F. Forma natyrore të kuqe. Kë kam formë natyrore të kuqe?
kam lulen, sambakun, e lulen tjetër, pra pas kam dy lule, e dhe c. Këto do t'i vendos tek format natyrore të kuqe, gjithsej kam dy forma natyrore të kuqe, po forma jo të kuqe tani, cilat për tyre në ngbetën jo të kuqe? Kë kemi? Jo të kuqe, kemi katrorin që është A, kemi ren që është B, dhe zogun që është G. Pra, klasifikuam në forma gjeometrike të kuqe, forma natyrore të kuqe dhe forma jo të kuqe. Në klasën e parë kemi 2 objekte, në të dytën 2, në të tretën 3. Gjithsej, sa kemi? 2 plus 2 plus 3, 2 plus 2, 4 plus 3, sa janë gjithsej? 7. Detyrë, çfarë do të bëni ju? Do të vizatoni figura sipas tabelës së klasifikimeve. Do të gjeni numrin për secilën klas dhe do të gjeni gjithsej. Atëherë, tabela e klasifikimeve është kjo. Janë 3 klasa. Klasa e parë, figura gjeometrike me 3 brinjë dhe të kuqe. Pra kemi 2 cilësi, brinjët që janë 3 dhe duhen të kuqe. Figura gjeometrike me 4 brinjë dhe tjetra figura rrethore, por i duhet të jenë dhe blu. Figura gjeometrike me 3 brinjë dhe të kuqe do të vizatoni 4. Figura gjeometrike me 4 brinjë do të vizatoni 2 dhe figura rrethore dhe blu do të vizatoni 3. Gjejnë numrin për secilën klas dhe gjithsej, pra pasi të keni vendosur 4, 2 dhe 3, do të gjeni dhe sa janë gjithsej. Shkruani dhe barazimin. Faleminderit.